Mirëmbrëma miq. Fillojmë këtë javë të fundit të këtij sezoni dhe do flasim për zgjedhjet në Rogozhin, situatën në PD ku natyrisht Partia Demokratike s'na ka lënë pa lajme gjithë këto kohë, herë Saliu, herë Gazi, herë Basha. Gjithsesi, domethënë nuk na kanë lënë pa politik. Kam të ftuar për momentin zotin Fatbar Kadilli. Zoti Kadilli, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, zot Ila. Si gjithmonë kënaqësi për të pasur një mendim pavarur si juaj këtu, ose më saktë i djath, por mendja hapur. Kadilli, 1752 vota minus kandidati, thellohet humbja e bashkimit përfitore në Rogozhin, pritej që ardhja e emigrantëve të ndryshonte trendin, në fakt e ka thelluar. Ndoshta funksionon propaganda e Ramës, ndoshta nuk duhet e djatha të jetë aq shumë entuziaste për votimin e emigrantëve, sepse si thot një miku im, kush punon andeja në përgjithësi është i majtë, kujt i bie bret, ku ja shtetit është i majtë dhe nuk bëhet i djathtë. Gjithsesi, një shpjegim joti për këtë situatë, për ngjarje, për zgjedhjet e Rogozhinës. Do ta lidhja shumë pak me emigrantët, se nuk besoj se kanë numra të mëdhej, edhe nëse vinë në Rogozhin, preferojnë plazhet se sa të rinë dhe të votojnë, janë më pak të impenjuar. Mendoj që diferenca u bën nga fakti që Partia Socialiste kishte tani vetëm një garë, vetëm Bashkinë e Rogozhinës, dhe dukshëm janë shtuar votat e kandidatit socialist. Sepse kandidati i Foltores, zoti Hoxha, ka pak a shumë njëtë numër votash, ka vetëm 202 vota më pak se në 14 maj. Në po të mendoj që është heqër dhe një qëndër votimi ajo e Burgut, i ka pasur dhe 50 vota aty ndoshta, nuk e di sa ka pasur. Pra, a i ka përsëritur vetë vetën, ndërsa pala tjetër ka fituar më shumë teren, pale dhe përqëndrimit pushatës që nga zoti Veliaj dhe gjithë drejtusit e lartë socialistë të qarkut ishin atje. Pra, maksimizuan votën e tyre. Ndoshta në 14 maj nuk kanë qenë aq të organizuar socialistët sa duhet. Rogozhina ka pasur gjithmonë një prirje pak majtas, kush e njeh historinë atij territori, e din këtë gjë, këtë fakt, pra nuk kështë është një zonë me prirje djathtas në tradit, shto pasaj faktin që kur njerëzit perceptojnë që ke humbur në gjithë Shqipërinë, ju bie zelli, ju bie... Kjo është e vërtetë, edhe në kohën që ishte PD-ja dhe kur kishte zgjedhje të pjesshme, si në rastin kur vdiste ndonjë deputet, sepse atëherë nuk ishte zëvendësimi nga lista, ishte njëti fenomen, fitonte kandidati i PD-s dhe jo kandidati i majtës. Gjithsesi, nuk është se Bashkimi Përfitore pati ndonjë fitore brillante që të thua që ripërsëritja e rezultatit të tyre ishte një gjë pozitive. Më duket se është një gjë negative, do me thënë, nuk është se entuziasmon Bashkimi Përfitore, ose nuk është se elektorati kanë zjerë mësime, more këta të majtë të ndëshkojmë ndo njëra, apo jo? Po përsa ko opozita vazhdon tjetë e shkallatitur, e ndarë në grupime ku njërzit reshtohen bas leadershipit preferuar të tyre, pra zgjedhin një lider dhe i rinë nga mbrapa liderit, pra ne nuk kemi sot më një opozit me ftyrë të plot politike, me projekt të qartë politik, po kemi një opozit leadershipi, opozita grupi i Berishës, grupi i Metës, grupi i Bashës, grupi i dikuj tjetër, gjithë ta që i reshtohen dhe bëjnë pushata për në mbështetje të këtyre personaliteteve politike, harrojnë faktin që nuk është lideri që e bën politikën, është politika e cila ka nevojë ndoshta për një lider. Anasjellta si jemi thjesht, qoftë se ndjekim vetëm liderin, jemi thjesht në një para politik, në një situatë, le të themi, kuazi tribale, ku njerëzit krijojnë raporte besnikërie me leadershipin, për këtë lider japin dhe jetën, para të tjetrin jo, dhe kjo nuk i jep përgjigje shqiptarëve. Mund të mbushi egoizmin e liderit Berisha, Baça, Meta, apo kushdo qoftë ai tjetri, por nuk i jep përgjigje nevojës shqiptarëve për opozitë. Shqiptarët duan opozitë, opozita është politike. Do të thotë, i japi përgjigje nevojave politike të shqiptarëve. Alternativë të re për të qeverisur, një alternativë që është më e mirë se sa pushteti. Në qoftë se ne shfaqemi si kundërshtar të pushtetit, po jo si alternativë ndaj pushtetit, ne nuk jemi opozitë. Ne jemi kundërshtar të pushtetit, plus Berisha është kundërshtar jashtë për Ramës, po është një lloj si Ramës. Meta është kundërshtar jashtë për Ramës, po është një lloj si Ramës. Ndaj
populli nuk zgjedh opozitën në këtë rast. Opozita është refuzuar dhe do vazhdojë të refuzohet sako ndjek modelin e konsumuar, model që është i kapërcyer në kohë. Kjo është e vërtet, sepse opozit me pushtetin ka pasur, ka gjithmonë, një 20% e popullit është gjithmonë opozit me pushtetin. Edhe në kohën e komunizmit, besoj po të kishte zgjedhje të tjera, do dilte që 20% e popullsisë është me pushtetin. Problemi është ai 10% e kusur. Pra ajo që thonë juve, alternativa e pushtetit. Duket sigur jo vetëm bashkimin përfitore, por unë shikoj gjithë spektri politik, edhe ata që pretendojnë të bëhen opozit, edhe ata që nuk janë bashkuar me bashkimin përfitore, nuk kanë ndonjë alternativë, Kadili, e vetëmja gjë që bëjnë nga mëngjesit deri në darkë shaj pushtetin. Bie zjarën në Vlorë, fajin e ka pushteti, del një makinë nga rruga në rrugën e Kombit, fajin e ka pushteti, helmatiset uj, fajin e ka pushteti, okej. Mbytet një njeri në det, fajin e ka pushteti, dakord, pushteti ka faj, në ca gjëra mund t'i parandaloj, në ca gjëra mund të bëj më tepër, po ca gjëra nuk i ka prioritare, i ka sekondare, sepse ka prioritet dhe tjera. A kemi val një loj ngrirje të mendimit politik, një mendimi ngrirë në periudhën 90-2000, ku vetëm shahe i komunizmi dhe të tjera thoshin, ore në djallë vaft të viku tjetëri? Gji që ndoshta u përsërit edhe në 2005, me rënjën e Nanos. Është e vërtet që ka një ngecje të mendimit politik në tërësi, dhe këtë e vuan më shumë opozita, sepse pushteti e maskon aksionin e ti politik me atë qëfar shërben, shtron një rrugë, bën një urë, hap një shkollë, bën një ligjë, dhe ofron diçka, qëfar do qofta jo, të gjithi i kthen në klient të vetës. Opozita është ajo që duhet i kthej njërzit me syt nga vetja, duke sjell një mendim të ri politik. Në manifestin tim për ingritin e Partisë Demokratike, kur shfaqja si kandidat për të drejtuar Partinë Demokratike dhe opozitën, një nga sfidat që i bëja Partisë Demokratike, duke i thënë që ky është projekt që ka dështuar dhe nuk mund të japë më sukses, ishte që Partia Demokratike merrej dhe vazhdon të merret edhe më keq akoma sot me kauza rastësore. Pra është rastësore nëse mbytet apo jo një njeri. Është rastësore nëse bie apo jo një autobus. Nuk është politike, nuk është një qëllim politik. Nuk është një qëllim politik nëse digjet apo jo një pyll, apo u shuajt brenda 2 orësh apo 12 orësh. Këto janë aksidente që i ndodhin kudo dhe kurdo herë. A kanë to arsye dhe prapavi të dobësive politike të shtetit, po patjetër që i kanë brenda, të gjitha. Pa kujdesi njerëzore, pa kujdesi administrative, institucionale, ligjore, çfarë të duash. Por opozita nuk ekziston për të pritur kur do bjerë në një makinë, kur do larkëqof do vdes dikush, kur do bjerë një zjarr që të shfaqet si opozita. Opozita lufton për kauza përmbajtësore, për kauza që janë themelore, jo kauza rastësore. Dhe kam goditur atëherë dy kauza që ishin rastësore që u bën shumë të mëdha. Një ka qenë UNAZA dhe bllokuam një vit e gjysmë rresht në atë ndërtimin e rrugës. Atë edhe një teatri. Po sikur Ramu mos vendoste ta bënte teatri. Do kishin nevojën e propozitës? Propozita merr ka gjithë ditën në teatri. Apo opozita merr gjithë ditën me UNAZA-n. Pse se ishte tender korruptiv? Po pse ky që i vetëm tender korruptiv? Sa tendera, ne themi që gjithçka është tender korruptiv. Pse nuk bllokojmë ato tjetër, ato tjetër, ato tjetër? Pra nuk është opozita duke refuzuar vetëm diçka. E përsëris, duhet të bëjmë një dallim midis atyre që janë kundërshtar me pushtetin dhe atyre që janë opozitar me pushtetin. Berisha është kundërshtar, por nuk është opozitar, sepse është më keq të pushtet modelin e politik. Prandaj nuk e votojnë shqiptarët. Ilir Meta është më keq në modelin e vet politik sesa pushteti, prandaj nuk e votojnë shqiptarët. Shqiptarët ka nevojë për opozitë të thotë alternativë më e mirë se sa pushteti. Kur të kemi alternativë, ai që provon alternativën më të mirë se sa pushteti është opozitari. Ai që thjesht kundërshton, e kundërshton po kaq. Nuk jep asgjë, asnjë zgjidhje. Njerëzit nuk kanë nevojë të dinë se çfarë mendon në mëngjes për ato buzin që ra, sa Liberisha, Ilir Meta apo dikush tjetër. Njerëzit kanë nevojë të dinë, po të vinë në pushtet, ta çfarë sjellin të mirë krahasuar me këtë që kemi. Në qoftë se sjellin atë që kanë bërë kur kanë qenë në pushtet, i rëzojmë e votë popullit, nuk vinë më në pushtet, nuk ka pse i sjellë më në pushtet. Prandaj, njerëzit kërkojnë të reja, kërkojnë njerëz të ri, me ideale të reja, me mendim të ri politik, me zotësi dhe me dashuri të madhe për vendin. Që është mëkat në një vend i mrekullueshëm, prishet dhe çohet dëm rregullisht nga, sidomos nga politika, nga njerëz të papërgjeshëm që vazhdojnë qeverisin dhe nga njerëz edhe më të papërgjeshëm
që nuk e hapi rrugë një opozita tre dhe lënë se nga qeverisja i që të gjithë po themi që ka konsumuar dhe te i konsumuar do moment dhe avantaj politikëte. Kadili, ka një thënje, të thonë ty për shumull, kryo një opozita re, mirë po unë mendoj që nuk është rrugë zgjidhje kjo, pse? Sepse faktikisht Partia Demokratike është një, le të themi, përveç se një parti është edhe një fidanishte politikanësh. Pra, ku një politikan kërkon një parti ku të rritet, kërkon një lloj mbështetje e cila është që në partencë, që në nisje ka një lloj mbështetje. Ndërkohë, kjo më duket shumë parapolitike, formoj një partit tipo deshës, se partit nuk është se formoj në aqkollaj, dhe partit kërkojnë edhe një mbështetje, duke zënë që nga mbështetja financiare. Mirë po, mendoj që ka një blokim të Partisë Demokratike, qoftë duke që neve një popull konservatore që votojmë një parti dhe nuk kemi mendje hapur, nuk kemi për shembull si sa theun ty si slovakët, si slovenët, si kroatët, si bulgarët qoftë që votojnë një nism të re. Nuk jemi. Atëherë na mbetet tek këto dy formacione, Foltoria dhe Partia Demokratike Zyrtare. Ka rrezik që këta dy lider të këtyre partive ta çojnë në vdekje, sepse po vihet re një bllokim nga të dyja krahët. E vërteta është që në Shqipëri për fat keq, ne vazhdojmë ta lidhim politikën me individin. Ne shpeshherë ju harrojmë dhe emrat partive. Themi partia filanit, partia e pistekut, partia X-it, partia Y-it. Ju harrojmë dhe emrat. Atë edhe i ndrojnë në emra dhe në prapë vazhdojnë themi partia Mec, ose partia Monikës, apo partia Berishës, sepse e lidi me individin. Dhe sa më shumë e lidi me individin, aq më afër vdekjes shkon një parti politike. Dhe në rastin e opozitës, kur të thonë, shko bëj një parti politike, këta njërës vetë denoncohen. Këta njërës janë aty jo se janë demokrat, po se janë berishist, dhe jo se janë demokrat, po se janë bashist, jo se janë socialist të integruar, po janë metist. Dhe këta shpallin atë që mundohen të fshejnë. Qëfar fshejnë? Në thelbin e vetë, Partia Demokratike kur u krijoi që shumë herë më madhe se Sali Berisha dhe personaliteti i tij në atë kohë. Por këta që kanë marrë peng Partinë Demokratike, mendoj që është partia Saliut, e ka bërë Saliu dhe i takon Saliut. Jo, nuk e ka bërë dhe nuk i takon. A e ka grabitur dhe e komanduar? Po. E ka grabitur, uzurpuar, zotruar dhe nuk i lejon njëri që ta marrë. Po këta që i shërbejnë, janë dhe më të ligjë se ai. Këta që tonë shkoj bëj partinë tënë, dhe këta harrojnë që është Partia Demokratike, dhe më takon mua për pare se sa Saliu. Se kam pasur mosh njërzore më pak se sa Saliu antar partije në nëndetë, në unë dhe shumë të tjerë. Dhe vinë nga një familje që mua më takon ajo se sa i takon ati tjetë. Por nuk fitet me mua më takon, ty të takon ati i takon. Lidhet për parti politike, të sheshi mendimit politik. Të më thonë mendimin politik i qonë për pare. Të më thonë projektin politik i qonë për pare. Të më thonë besushmërin e projektin politik i qonë për pare. Unë basin zgjede mba zgjede, dhe vazhdojmë të kryojnë mitin, dhe vetë mitë atë gënjeshtër, për ta them të troqë, jo të mitë, po gënjeshtër e gëltisin vetë. Në kohën që një parti gëltit gënjeshtër të i prodhon vetë, ajo parti ka vdekur. Dhe i këthejme pyetjes tuaj, po, po shkon drejt vdekjes klinike opozita në tërësi, opozita zyrtare, sepse gëltit gënjeshtër të i prodhon vetë. Mi ble votat e Dirama, mi vjet votat e Dirama, e tjere tjere. Nuk shiten dhe nuk blien njërë. Njërës të varë për ka, njërës të deformojnë votën ka pa tjetër. Pushteti imponon pa tjetër që imponon. Intimidon po pa tjetër. Po ti nuk i e shpres, prandaj nuk fiton. Prandaj njërës të intimidon që nuk i e shpres ati, nuk i e ti kuraj. Nuk i e ti besim që i pa korruptuar, sepse i me një mal me akuzën e korupcion. Nuk i e ti garanci që të eshi ndershëm në qeverisje, sepse kanë parë që ka emruar ministra njërës pas një vlerë individuale, profesionale, karakteriale e tjera. I ke bërë ministra sepse kanë qënë besnik të tu dhe i ke prapë në krasot. Po njërës nuk janë kejtë për të. Se ako e kanë e Diramën? Se të ndrej? Sepse duhet bishti? Jo. Rime e Diramën. Edhe Diramën për ndita tjera. Por e thash, për në parë, pushteti ka një avantaj. Pushteti të këthe në klient, të rritë rogën, të rritë pensionin, të premton, do të bëti qka dhe ti shpreson se ke drejt për drejt. Qytetari të ishtë të pomba se e bëndë, se e ka. Po ku shef që ti që duhet a bësh më mirë se sa pushteti, je me të njëtin kostumë, me të njëtën gjuhë politike, me të njëtën sjeli politike. Ju qënë vetëm konflikt njërë dhe të asë gjimë shumë në shpi. Ju qënë vetëm akuza të pa përpërbuar asë njëherë. Kur të akuzojnë ty, është shpike. Kur akuzon ty, është e vërtet. Po përse, përse dhe blejnë njërë dhe ty? Qërë është kjo? Politikështë? Po, përseris edhe njërë, kjo është teza ime e fundit.
Këta janë kundërshtar të Tiranës, po janë të njëjtë me Tiranën, nuk janë opozitë të Tiranës. Ai që është opozitë të Tiranës jam unë, se jam 100% i ndryshëm nga Tirana. Në sjelljen politike, në sjelljen time, në administrim apo në funksionet politike, 100% i ndryshëm. Si unë, jam dhe shumë të tjerë. Ndenim një opozitarë, ju atë. Këtë mund të ta konfirmoj edhe unë dhe unë bashkoj me tezën tënde që këta janë kundërshtar të pushtetit, jo alternativë pushtetit. Më duket që kjo është analiza më e saktë që mund t'i bëhet kësaj opozite që kemi tani, cilësimi më i saktë i saj. Do doja edhe një mendim tëndin për sa i vërtet rikthimit të Bashës. Kemi një rikthim të Bashës, okay, Berisha ka ndarë mendjen që ajo Foltoria do vdesi bashkë me të. Ndërkohë Gaz Bardhi po më duket një politikan i modelit të vjetër. E kam vulën se kam vulën, merë vulën në tavolinë, jo po vulën e kam unë, jo po kujt jam merti vulën. Ndërkohë Basha, rikthimi Bashës nuk më duket se po ngjall shpresë, nuk më duket ka dill se po thret elementët e reja del në tribuna me të rinë të reja për krahas të tij pa pasur njëri në krah. Ndërkohë duhet të dali si ekip, o zotri, ti po vjen të marrësh Partinë Demokratike. Po me kë? Po vjen të marrësh Partinë Demokratike. Se po tjetë është ajo që thamë, Rama është më gallataxhi, më... i ka të gjitha, spektaklin e bën më mirë se të gjithë këta. Si e shikon të këtë rikëthim të Bashës ti? Ndo shta e bëra unë. E thatë shumë sakt dhe në parashtresën të tuaj që njerëzit duan, njerëzit kur dikush kthehet apo bëhet aktiv nga përgjumja një farkore, del nga letargjia dhe bëhet aktiv, njerëzit thonë, po pse u ktheve, çfarë do të bësh? Me kë do ta bësh? Si do ta bësh? Çfarë do bësh ndryshe nga vetja jote kur ishe, duke e bërë ti drejtimin e partisë? Kur ishe ti aktori i rëndësishëm i politikës? Këto pyetje, siç i shtruan pak më parë, që populli ja bën opozitarëve Berisha, Meta që drejtuan bashkëfitojmë, ashtu ja bëj dhe Bashës. Ku është Basha që pretendon të jetë nesër në raport me Bashën e djeshëm? Me Bashën që ishte kryetari i partisë nga viti 2013 deri në vitin 2022. Për 9 vjet ishte drejtori kryetari i kësaj partie. Çfarë ka ndryshuar nga ai Bashë në këtë rion? Këtë do ta thot Basha jo. Këtë presin njerëzit të dëgjojnë. Nuk duan njerëzit të shohin një përsëritje të asaj që ishte. Po qëse do të kthehet për të bërë të njëjtat gjëra, njerëzit e kanë parë. Deri më sot e presin ftohtë, pikërisht sepse ai nuk shpallet me qëndrime të qarta. Ku është në raport me Berishën? Sot asgjë. Ku është në raport me vetveten kur imitonte dhe bënte çdo gjë sipas modelit Berisha? Ku është ai në raport me vendimet e forta autoritariste që ka mbajtur? Ku është ai në raport me partinë? Do jetë partia më e madhe si sekretari? Do mund të jetë partia e hapur? Do mund të jetë partia një shesh mendimesh politike? Do jetë kariera një produkt i aksionit politik apo i humorit kryetarit siç ka qenë deri më sot? Nëse nuk janë shpjegime të qarta dhe të besueshme këto, rikthimi i Bashës nuk plotëson asgjë, thjesht mbush një vakum që ai vetë vendosi ta lërë për një vit. Po nuk kthen, nuk jep asnjë gjë të re. Që djali diçka të re, duhet një propozim i ri. Duhet një Bashë që ti thot njerëzve, po, un kam bër 1 2 3 5 gjëra gabim. Për 1 2 3 5 arsye. Jo, deri nuk i bëj më të bëj ca gjëra tjera. Deri tani ka thënë çka ka bër gabim me Dirama, në fakt asgjë s'ka thënë çka ka bër gabim vetë. Premton vetëm duhet të sjellim të rinj, është koha që të vinë të rinj, mirë po, me sa duket me të ri koncepton vetëm veten ai, se nuk unë nuk shikoj asnjëri në krah të tij. Kjo është e tmerrshme, domethënë. Dhe ajo është diçka shumë më e rëndë akoma, më falë se ndërpreva unë. Po, është shumë e rëndë për mua fakti që ai takimet i bën të mbyllura. Njerëzit nuk e prekin. E shohin si nga televizori, ai është virtual, nuk është real. Njerëzit duan një takim konkret, duan vërtetësi. Nuk ka vetvrasje më të madhe për një politikan se sa mos jetë autentik. Ai nuk është autentik akoma. Mbase bë punën e tij. Nuk jam për të lehtësuar për karrierën dhe pushatat e Bashkës. Jam këtu për të nxitur çdo këngë që vjen me autenticitet, me vërtetësi, që është vetvetja. Dhe deli thotë shqiptarëve, un jam ky dhe jam për këto gjëra. Jo thjesht jam kundër Ramës apo jo thjesht jam kundër të vjetërve. Çdo të thotë i vjetër i ri në këtë vend. Tu dhe asë kundë të që fesim me termat të tilë, tani është koha për, jo me gjithmonë është koha dhe për të rinë dhe për të vjetë. Që pas ka qenë dikur për të vjetë dhe tani që nga për të rinë, koha. Të janë frazime parazitare, si të tonë asë gjë njërzve, ja u prishin edhe të pak tjetësi që kanë edhe në tyre. Dhe i nëzjerin nga
i vrasin ato pak shpres, kur diçka e re nis, kur një ngjarje e re del. Vritet, sepse është një përsëritje, është një deja vu, është një gjë tashmë e parë. Kadili, e shikon substanciale betejën në PD, kush e ka vulën, kush e ka vulën, prapë e kishtë më qef gaz bardhi vulën, të ashtë e kishtë në zjerë prapë. Jo, unë nuk kam respekt, ju përmëndu pak më parë, për politikanë që nuk kanë bërë asgjë në jetë përveç se intrigë politike, intrigë pallati, që nuk kanë bërë kur karierë se kanë bërë një aksion politik, po sepse dikush i ka emëruar. Dhe ta merën me karierën. Gazi e shumë të tjerë si gazi, aty kanë hallin ato jenë apo jo më deputet. Dhe ta që dolën me hujnë në dorë të luftonin në 8 janar 22-shit kundër atyre të Berishës, sot janë në prerjen e Berishës. Unë kam bërë shumë akuza politike në Berishës, bashkës të tjere, por nuk kam hyrë në terma jo etikë. Si për shëmbull në parlament që e quen të njëri, Berisha e quen të Balkas Bardin Vrasës, këtë tjetëri e quen të Babi Zeni. Dhe tani Babi Zeni t'i urejemi në prejër dhe Vrasi nuk është më Vrasës për Duart Rokitë. A këtë janë turpe. Edhe presim nga votoj popullit, dhe presim që të thotë popullit ta që janë kanë më të mjënë se dirama, jo më nuk qënë kemi përderi të bëjmë gjërë t'ilë. Kjo në fakt është fatkeqësi nga gjitha kratë, do më thënë, i ka ndodhur me PS-n, me Ramën e me Metën, qa nuk thamë për njëri tjetër nuk bashkohen, qa nuk thamë prapë bashkohen prapë, ta shtë janë të ndarë, unë do të djetë, do të shikoja si që djetë të bashkohen. Kadili, ka një opcion që mund të ketë zgjedhjet parakoshme, ti si politikan, si njeri që ke qenë brënda, po edhe e shikon e vëzhgon, shikon situatë për një palë zgjedhjet parakoshme. Shqyrë, zgjedhjet parakoshme, në qofse i provokon pushteti, janë logari për të zgjatur jetën e pushtetit. Në qofse zgjedhjet parakoshme vinë sepse pushteti nuk e menaxhon më dot, atër e bjetë këtë rotacion. Unë nuk shoh presion nga opozitat mjaftushëm dhe nga shoqëria, pa leo opozitat, ndaj pushtetit, të pushtetit jetë i detyruar që kënë zgjedhje, dhe do sillte një ndryshim pushtetit. A në qofse do t'i interesoj Ramës për kalkulimet veta, po mund t'a qoj kur doj vëndin e zgjedhje, kanë dorë vetë, por nuk janë zgjedhje. Janë thjeshtë manovër politikë, kalkulim politikë për të bërë ai çfarë do të bëjë ai. Pastron ndoshta një pjesë të ekipit, rinovon ekipin, por kjo nuk i shërben as pak qytetarëve, nuk i shërben politikës. Pra kjo është, nëse ndodh nga pushteti, është kalkulimi i pushtetit. Uroj që të mos ndodh dhe të mos e tolerojnë të paktën ata që si thua mund të na garantojnë interes faktorin ndërkombëtar. Se ti propozita, opozita i fundin të mos symen zgjedhje dhe se e ka marrë dorën dhe dhe të pasaj që mi vohën, mi grabitën, më për diktaturë. Bardhë. Në shturbi ma. Udojit, mos përët. Ka një lojë fabule konspirative, që këtu në Shqipëri marin krahë kur të duash, që ndërkomtarët po lanqojnë lullëzim bashën në mënyrë që të marë pushtetin. Mirë po, mendoj që, pambarësisht rolit që ka ndërkomtarët, duen edhe sa numra për të marë pushtetin? Ne pak në parë konsumuam pyetjen a është i besueshëm, a ka eko, jehon, çfarë po bën, deri tani nuk e ka. Deri tani nuk është i besueshëm. Deri tani nuk ka siguruar të krijojë një vorbull. Nuk ka krijuar akoma një vorbull. Është një ngjarje që ndodh diku dhe ne e shohim si një film. Nuk e shohim si një ngjarje me vibrim, me drithërim të vërtet politike. Nuk e shohim si të tillë, dhe s'ka se si krijoj numra një gjë tillë. Nuk të sjellme në pushtetë amerikane dhe të heqim nga pushtetë amerikane. To konspiracionat e shqiptarëve dhe sinatyrisht janë të rëndësishëm për të dhënë dorë, apo për të dhënë misër e kënç, po deri këtu. Po nuk u bërë e vetë, nuk të sjellë do të askush. Kjo është vërtetë. Po u bërë e vetë, nuk të pengon do të askush. Ka një shprehje, atë derë që hapë, Perëndia nuk e mbyll do të robi. Dhe atë derë që e mbyll Perëndia nuk e hapë do të robi. E njëta gjë është në politikë. Kjo është saktë. Adili, si gjithmoni sakt dhe civil në këto intervistat e tua, unë kam knejsin fakt të dëgjoj një zët djaftas që flet me këmë në tokë, nuk flet si para politikë. Kështu që nuk më mbedhet vesh se të falenderoj për këtë intervist. Mjere djatha që nuk dy të shmoja setet e veta dhe lume majta që nuk të ka kundështar. Shumë përderit për komendim. Jo, e ka menduar gjithmonë, e thënë të drejtën, e këmëtonë, një djathë gjenuin me një qasje për nga e artëmja, këtu atëhere jam në fazën ku them që është edhe faj i shqiptarve në disa raste.
Unë të falenderoj që sakrifikove orët e këti korrigu të nxehtë për të intervistuar nga unë. Falenderit. Falenderit juve, gjithmonë kënaqësi të komunikoj nëpërmjet jush me shikuesit tuaj të shumë. Falenderit dhe pushime të mbarë të gjithë shqiptarëve. Falenderit, falenderit. Falenderit. Pafshim. Lidhemi me kolegun Aleksander Çiva, të cilin e kam në linjë. Sander, mirëmbrëma. Përshëndetje. Ka që kohë më së fundi më begenisa. Jo, e di vetë, për ty s'ka rend. Nuk e dhe në diskutim, nuk e dhe në diskutim. Sander, atëhere, hymë drejtë në temë, ja bëra dhe ka dilit për para, po më intereson mendimi jo të cili është gjithmonë një mendim me erë deti prej poeti. Në Rogozhin humbi Rishtas bashkimi përfitore me një diferencë akoma më të madhe, 1752 votat paktën, deri tashi është kontestuar. Si e shikon këtë rezultat? Shpresoj që kthimi i emigrantëve mund të ndryshonte balancën, mund të jo, s'ndodhi asgjë përkundrazi. Jo, nuk mendoja se do të ndodhte. Aq më tepër në kushtet kur një bashki e tillë siç është Rogozhina ka nevojë më shumëti për mbështetjen e qeverisjes qendrore, sepse hynë ndër ato bashki që nga pikpamja e rentabilitetit ekonomik nuk ka asete të ekzistenciale, nuk mund të mbaj do të veten, dhe kjo është një tendencë, le të themi, real politike që ndjek elektorati kur ndodhë një proces gjedhor vetëm në një njësi administrative dhe kur shumica e këtyre njësive në procesin e mëhershëm i janë adresuar shumicës qeverisëse. Që që në këtë këndvështrim, shto dhe pjeshën tjetër specifike që tashme kemi ezauruar rëndom në analizat tona, në këtë gjëndje që është opozita dhe në mënyrë të veçant, stoicizmi pa kuptim i Zotit Berisha në kryesimin e njësie politike që nuk është formalizuar dhe nuk certifikohet, në kushtet kur është përgjegjësi kapitale që opozita po shkon drejt fragmentarizimit të pakthyeshëm dhe është ndoshta në një proces të destrukturimit të izgjatur kohor, gati 2 vjet. Të gjitha këto janë arsye e mjaftueshme që elektorati të jetë makiavelist dhe të mos mbështetet më në prirjet qoftë të mitit të udhësit dhe aq më tepër të besimit të doktrinat apo tek ideologjit. Sander, ka një teori që po qarkullon në ajër, sikur Rama mund ta çojë vendin në zgjedhje të parakohshme. Ti e shikon të nevojshme për Ramën, apo rezultati i Rogozhinës në një farë mënyrë i thotë, ore, shikon, në kohë që të bëj zgjedhje se dihet si të shkojë kjo punë? Momentalisht nuk e mendoj këtë. Nuk e mendoj sepse nuk ka që duhet. Dhe e dyta, vetë opozita, si pas të gjitha gjasave, do të doj ende ko për të mbyllur, le të themi, atë proces të destrukturimit të saj. Këmgullja e Zotit Basha për të marë partinë zyrtare. Nga na tjetër, stoicizmi Zotit Berisha për të mbetur në njëri themelim që nuk themelohet. Dhe nga na tjetër, partit e tjera të spektrit opozitar, si që është partia e liris e Zotit Meta, që ka një infatilitet politik, qoftë si aksion, qoftë si shfaqje, qoftë edhe si artikulim, të gjitha këto janë një mjedisi mjaftueshëm për qeverisjen e qetë të kryeministrit Rama dhe për udhëtimin e natyrshëm të tij edhe kur bën gabime, edhe kur ka suksese. Nga ana tjetër, në kushtet kur edhe kur kemi procese të pjesme, qoftë edhe të parakohshme, përsëri do të rikthehet justifikimi për kapacitetin vjedhës që ka shumica, për manipulimin që ka po kjo shumicë, për aferat që ndimojnë shumicën për të fituar zgjedhjet, e tjera tjera janë një logjikë që nuk e ndimon opozitarizmin dhe aq më keq nuk jep shpresë për rotacionin politik në Shqipëri. Dhe në këtë këndvështrim mendoj që do duhet një momentum i cili ende nuk ka mbritur, edhe ky momentum që të mbërrit, i duhet që të ketë protagonistë të rinj. Protagonistët e vjetër nuk e bëjnë dot rotacionin, kjo është kaq evidente. Dhe kampioni i marrë nga Rogozhina dhe ndoshta kampioni që do të merret edhe nga Kuksi, janë të mjaftueshme për ta besuar këtë që po them. Ndërkohë kemi një Lulzim Bashë i cili kthehet, por
me sa shikoj është në garë me Berishën që të etiketoj më shumë skandalet e Ramës. Do me thënë, në qofë se Berisha thot një skandal i madh, Basha thot një skandal i të mërshëm. Ndërkohë, ashtu si që tha edhe Kadili për para, nuk kemi një alternativë të pushtetit, kemi një kundërshti të pushtetit, po ende nuk po shohim një alternativë. Jo vetëm nga këta, po edhe nga të tjerët që pretendojnë të futen politikë. Është e vërtet. Duket sikur gjithë aktorët që e formsojnë spektrin e diversifikuar të opozitarizmit në vend kanë më të lehtë përdorimin e armës së gjetjes së një shkaku, të një justifikimi, të një ankese apo mjaftueshmërisht të një denoncimi. Por këto nuk janë të mjaftueshme në politikë për të ardhur në pushtet. Nevojitet ajo që quhet kapaciteti i përballjes me elektoratin dhe përkraj elektoratit kundër qeverisësi. Këtë kapacitet opozitarizmi jon në gjithë spektrin e vetë duket se ende nuk e ka dhe nuk po e dëshmon. Nga ana tjetër duhen programe dhe projekte të reja, të cilat të eklipsojnë, jo duke buruar dhe duke ardhur thjesht nga logjika e denoncimit, por duke ardhur dhe duke u rikonceptuar si struktura të reja që ndryshojnë nga qeverisja aktuale dhe përmirësojnë substancialisht jetën shoqërore, jetën ekonomike dhe në mënyrë të veçantë marrëdhënien e politikës me qytetarët. Këto opozita e deri tanishme nuk i ofron dhe në pikpamjen retorike të saj ato janë të pamjaftueshme, ndërsa në zërin patetik të saj këto tingëllojnë të vjetra dhe aq më tepër janë pa të vjetra sa zëri i Zotit Berisha në skenën e ndonjur politike shqiptare. Kjo është e vërtet, në fakt, unë përshikoj që të gjithë zërat politike janë, dhe kjo është fatikisht e madhe, janë rritur me kulturën e berishizmit, do me thënë, vetëm shaj, vetëm premto, demontim, mos thuaj asnjë gjë të re, do me thënë. Ndërsa, për sa i përket Bashës, shikoj që ka një mungesë të madhe figurash. Duket, do me thënë, sikur do që të marrë atë nga ngastrën e vetë, dhe shikon, delën për takime, por nuk ka ekipin e vetë. Edhe Rama që është ka një pushtet absolut, kur vjen puna del her me ballukun, her me atë të shëndetësisë, pra ti paraqet një ekip drejtë që e mori, nuk se është e vërtet. Zoti Berisha dhe Zoti Basha i kanë mbritur në një moment kur nuk gënjejnë dot as premtimin e tyre. Zoti Berisha ka në mënyrë të përsëritur disa herë që apelim për protesta dhe për të rëzuar Ramën me protesta. Po ato nuk duken as në horizont dhe me sa duket nuk bëhen dot as për sheshi. Ndërkohë që Zoti Basha nga ana e vetë nuk bën gjë tjetër vese vjen me vokacionin e oponentit ndaj qeverisjes, por duket se është një luftëtar i vetëm në betejën pa luftëtar të tjerë. Jetën politike dhe sidomos në kohën e sotme, betejat nuk fitohen më me protagonizmin individual. Betejat fitohen kur ja del të energjizosh elektoratin, ta bashkosh dhe unitarizosh atë dhe nga ana tjetër të ndërtosh një kaozë e cila të fton të tjerët për të bërë pjesë e jotja. Ndërsa në kushtet kur ti je vetëm në pozitën e të ftuesit dhe nuk të vjen shumica që kërkon brenda familjes tënde politike, ky është i problemi i madh dhe në fakt duhet lexuar si një pengesë substanciale për të mos realizuar ecurinë e mëtejshme dhe aq më tepër objektivat që premton. Atëherë kemi përballë pushtetit të Ramës një opozitë e cila po lufton për vulën. E të kur akoma më tepër opozitën, kjo tashti ka dal gazi që nuk e lëshoka vulën, a e pas kam që vulën kush. E bën edhe më qesharake partin më të rëndësishme të opozitës së vendit, në pikpamjen formale të fjalës, dhe ç'është më e keqja e mban në ngërç situatën edhe për një periudhë të konsiderueshme disa mujore. Kjo në fakt është më shumë se një krizë për këtë parti, është më shumë se një krizë për opozitarizmin politik në vend, dhe në një lloj kuptimi le ta trajtojmë pse jo edhe si një fatkeqësi për pluralizmin politik jo funksional në Shqipëri. Mendon një bashkim ti të rithemelimit me të më fal, rithemelimit po me PD-n zyrtare? Mua më duket më lart jo, se ku. Jo, e konsideroj tashmë të pamundshëm dhe aq më tepër nuk ka më tërheqje që të arrihet në një pikë të ribashkimit.
Por, çdo vonesë për ndarjen është një kosto politike për elektoratin e djallë shqiptar dhe është një kosto politike për fatet e pluralizmit politik dhe elektorat në Shqipëri. Shiko, mua më duket se përveç se të pamundur edhe i panevojshëm tashmë të bëhet ky bashkim, domethënë është kanë harritur në derëngjën që unë gjithmonë kam besuar që pas çdo krize ka një lindje ose ka një zgjidhje. Në rastin konkret do ta kemi këtë, por me sa shoh unë jo me protagonistët e vjetër. Se ku do të shfaqen të rinjt dhe cilët do të jenë ata, është errët për ta thënë. Më duket se po lën tokë të djegur në të gjitha kampet dhe e bëjnë me qëllim që mos kanë konkurrent. Qipa, kemi Ilir Metën, i cili ka qëndruar urt, por si e shikon? Mua me thënë të drejten, ai që më duket i dëshpëruar në këtë mes është Berisha, i cili është detyruar prej një viti e gjysëm të futet në sjetullën e Metës. Ndërkohë, Meta i ka shpëtuar një goditje amerikane, pak të në kështu duket për momentin, dhe i ka shpëtuar një disfate elektorale. Do me thënë, Meta shumë i nevojshëm për Berishën për të justifikuar disfatat elektorale të tijat. Po gjithashtu edhe për të justifikuar numrat e tij, sepse në thesin e vetë të bashkimit përfitore ai futa edhe votat e LSI-s, që thotë që e munda bashën. Por ndërkohë, fati politik i Ilir Metës, mendon që është i shkruar bashkë me atë të Berishës? Si pas të gjitha gjasave, ortakria politike e Zotit Meta me Zotit Berisha ka të bëjë tash me të vetmin fundament atë që është karakterial. Për arsye karakteriale, ata si duket i qëndrojnë bestik njëri tjetrit. Dhe jo për arsye të një fati të ri politik, apo fati të mëtejshëm politik. Kjo është evidente. Në një këndvështrim, mendoj që cikli politik i dy udhëzve që të kanë determinuar për më shumë se 30 vjetë në jetën politike në Shqipëri, është në kapitullin e fundëm, është në mbyllje. Shto dhe faktin që në periudën e 10 viteve të fundit, ata nuk e kanë administruar ashtu si shduaj dhe natyrisht me principin e domosdoshëm, jo vetëm ortakërin, por qëndrimin dhe investimin politik të tyre. Kështu që në këtë këndvështrim, unë nuk shikoj premisat për një suksesi të ashtëm të tyre, po përkundrazi shikoj edhe ledzoj vetëm një konjunktur mbijetese eksistenciale, e cila nuk e di se deri ku do t'i qoj dhe natyrisht sa i gjatë do t'jetë në këtë fat që përshojmë. Por, nga na tjetër, në duhet të them që kjo krizë, sidomos kriza e të zgjatur gati dy vjeçare Partisë Demokratike, fton dhe është në pritje të aktorve dhe protagonistëve të rinj. Por ata deri tani nuk janë shfaqur, dhe aktorët apo protagonistët e rinj që duhet dhe do tjetë e domosdoshme të shfaqen, duhet kenë bitë gjitha dy aspekte. Së pari, rikthimin e shtyllave të munguara të demokracisë sonë të këti tranzicioni, që është e para shtylla morale, e dyta e besnikërisë ndaj doktrinës dhe programeve, dhe e treta e vizionarizmit për të mbetur në besnikëri jo konjunkturale me aleatët strategjik dhe me perëndimin. Përcaktueshmëria euroatlantike e Shqipërisë është një përcaktueshmëri e imponuar për çdo kah politik, çdo aktor dhe protagonist politik dhe çdo subjekt politik. Zoti Meta dhe Zoti Berisha, në rastin konkret, duke pasur barën e historisë së tyre 32 vjeçare në shtëpi, duket sikur kanë menduar se kjo peshë specifike që ata zënë në historinë e Shqipërisë së kësaj periude është e vetë mjaftueshme për t'u dhënë atyre besueshmërinë edhe për protagonizëm me teka apo me kapriço në raportet me faktorët ndërkombëtar, aq më tepër me atë partnerët strategjik. Në rastin konkret të dy këta politikanë të rëndësishëm deri sot, tashmë janë në një moment që është kaq evidente, një e moment refuzimi kur flasim për Zotin Berisha dhe në një moment, le të themi, kontratash të ndërprera në rastin e Zotit Meta. Aq më tepër që Zoti Meta në mënyrë të çuditshme vetëm në dy turet zgjedhore të viteve të fundit nuk ka dëshmuar ndonjë kapacitet elektorat potencial dhe aq më tepër nuk ka kapitalizuar siç pretendonte ose siç kemi analizuar të ndonte ne asetin që po bjerë nga udhëheqësia dhe kriza politike e udhëheqësisë së Partisë Demokratike. Domethënë
mbas ka gjithmonë një perceptim popullor që mbas i kalon 8 vjetët ti do biesh nga pushteti, aq më tepër kur bën 12, aq më tepër kur ti ke 11 titullar të arratisur ose të burgosur. Mirë po, duket sikur nuk do funksionoj në këtë rast, qiva. Do me thënë që të lodhen nga Rama, dhe janë lodhën nga Rama, një pjesë janë lodhën nga Rama. Po, nuk po kalojnë nga Berisha dhe Meta. Po pra, këtë po them, kjo është një kriz e besueshmërisë, dhe krizat e besueshmërisë nuk i kanë më në dorë protagonistët e vjetër. Po përkundrazi, krizat e besueshmërisë i kanë në dorë ndryshimi dhe kalimi nga një gjendje ndenjur në një gjendje të re tek risia. Risia është ende e munguar, nuk po shfaqet qoftë dhe si siluet në horizontin e së sotmes apo të nesërmes së afërt. Unë duhet besoj që kjo gjë do të bëhet kur aktor të rinj politik bërës të futen me kurajo, se fatkesisht deri tani të gjithë nismarët ose rishtarët e futur në skenat elektorale të Shqipërisë këtyre 10 viteve nuk kanë qenë të kurajshëm, nuk kanë pas as valencën dhe as vokacionin e mjaftueshëm për tërheqjen e vëmendjes së opinionit publik dhe në mënyrë të veçantë të aseteve elektorale, të domeneve elektorale. Këta aktorë dhe protagonistë duhet që të pajisen me kapacitetin politik bërës, me ligjërimin cilin e kanë pasur të munguar dhe në mënyrë të veçantë me atë që ne shpesh e konsiderojmë valencën e programit dhe të projektit të tyre. Ne na kanë munguar këto, prandaj nuk po shohim dhe fatkesisht nuk po ndjekim shembullin e vendeve fqinje që të paktën në 10-15 vitet e fundit, jo vetëm që kanë ndryshuar elitat politike, por kanë nxjerr protagonistë të cilët kanë kryer akte të rotacioneve dhe proceset të qeverisjeve të ndryshuara në vendet e rajonit. Ne në fakt jemi akoma me njerëz që janë edukuar me mentalitetin komunist dhe janë edukuar për para viteve 90 dhe kjo ndoshta e bën edhe të vështirë ndryshimin e tyre. Këta janë, nuk mund të ndryshojnë. Kjo është fatkesi. Ne duhet ta pranojmë që e vërteta është që poliarkia e post-90-s në Shqipëri është shembur, por nuk është rrëzuar. Kur them është shembur nga pikpamja e besimit, e premtimit, e fuqisë, e strukturës së saj, por nuk është rrëzuar për shkak se kësaj krize që cilën e themi. Nuk është krijuar ende kapaciteti i palës për kundër palës qeverisëse dhe prandaj jemi në këtë pritmëni. Sa do zgjas kjo, mendoj, nuk do zgjas shumë, sepse shikoj që edhe shoqëria, edhe lëvizje demografike të shoqërisë, edhe paknajësia e madhe është shumë evidente dhe shprehet në mënyrë më evidente, shprehet me refuzime në pjesëmarrjet e proceseve zgjedhore. Për herë e më tepër bie numri i pjesëmarrësve në aktet zgjedhore të kalendarit zgjedhor. Kam frikë se elektorati shqiptar është më i prirë nga interesi se sa nga idealizmi gjëra, megjithëse që rata vote nuk është të kushton ndonjë gjë. Por edhe e vërteta është edhe s'ka ndonjë ofertë, më thon drejtën. Jam dakord me ty që janë moralisht janë të rrëzuar, por fizikisht mbahen ende në këmbë. Shiko, mendoj që kriza politike dhe kriza e mospërfaqësimit të dëshiruar politik e ka zvogluar shoqërinë shqiptare. Dhe procesi që ne themi si duguri sociale, themi që ikin njerëzit dhe migrojnë e tjerë, është i procesi zvoglimi dhe sa herë ky proces është në pikun e vetë, nuk mund të ndodhin dhe nuk mund të pritet ai që ne themi transformimi politik ose ndryshimi politik. Duhet që të mbyllet cikli i zvoglimit për të ardhur pasaj tek një dalg apo derdhja e gotës si thuhet në filozofinë klasike. Jam plotësisht dakord me ty. Shpesh herë unë e kam thënë dhe më për para, mungesa e ndryshimit vjen sepse nuk të ngjall shpresë opozita, jo se ka faje pushteti, pushteti gjithmonë ka faje. Por opozita nuk ngjall shpresë dhe kjo është drama e madhe momentale në Shqipëri. Ajo një dhe e dyta, opozita nuk ja del të unifikoj paknajësit, sepse ne, në shoqërinë tonë ka paknajësi, por ato janë paknajësi që lidhen me, le themi, me të njëjtën kuptim, por ata që pretendojnë se janë administrator të paknajësisë për ta konvertuar atë në përballje me kundërshtarët, jo vetëm që s'kan besim, jo vetëm që nuk ofrojnë alternativë dhe nuk e përfaqësojnë alternativën, por janë të keq përdorurit ose janë ata që janë konsumuar pa e pranuar kur konsumizmin politik të tyre. Qipa, të falenderoj si gjithmonë për bisedën. Faleminderit, kënaqësi. Rof, natën e mirë. Mirupafshim. Mirupafshim.
Të dashur miq, faleminderit që ndoqët këto dy opinione të dy personazheve të cilët janë le të themi të ftohtë në gjykimin e tyre. Unë si gjithmonë mbylli e rikujtoj të bëni pjesë e kanalit tonë YouTube Dritare TV dhe gjithashtu edhe të kanalit Rudina Xhunga dhe padyshim të lini edhe komentin tuaj. Ju faleminderit dhe natën e mirë.